Roli i gruas në shoqëri është tepër i rëndësishëm e një grua e fortë dhe arsimuar do të thotë një familje dhe shoqëri e shëndetshme. Kanë qenë këto mesazhe të rëndësishme të cilat janë përcjellë gjatë konferencës shkencore rajonale, zgjerimi i rolit të gruas në zhvillimin tërësor të shoqërisë, realizuar nga Kolegji Universitar Pavarësia Vlorë. Konferenca është ideuar nga lektorja Sanjila Xhaferi dhe është bashkëorganizuar nga Blerina Dhrami dhe Ingjillushe Zenelaj, drejtore e Qendrës për Kërkime në Shkencat Humane. Në konferencë kanë marrë pjesë femra me role dhe pozicione të ndryshme në shoqëri, e mesazhi i përcjellë prej tyre i mëson dhe më së shumti një gruaje të vlerësuar nga të gjithë. Në misionin e këtij kolegji nuk përfshihen vetëm objektivat e mësimdhënies, por natyrisht edhe pjesa e kërkimit shkencor. Një vëmendje veçantë i kushtohet edhe bashkëpunimit rajonal. Qëllimi i kësaj konference në fakt është zgjerimi i bashkëpunimit në kontekstin rajonal me të gjithë aktorët dhe faktorët vendor që veprojnë në qarkun e Vlorës. Kolegji Universitar Pavarësia Vlorë, krahas të tjerave, synon që të realizojë vendosjen e urave të bashkëpunimit të mëtejshme, promovimin e grave, rritjen e profilit të tyre publik. Në konferencë kanë qenë të pranishme 3 deputetet e forcave të ndryshme politike, Nora Malaj, Vilma Bello dhe Nada Meçorapaj. Prania e tyre së bashku është një mesazh që për qëllime të përbashkëta, gratë duhet të jenë së bashku, pavarësisht përkatësisë politike. Me gjithë privilegjin, vështirë se mund të ndash apo të diferencosh rolin e grave në shoqëri, sepse roli i gruas është i dukshëm, po aq dhe i rëndësishëm, qoftë në përmasën e vet profesionale, politike, sociale, ekonomike, edhe në atë edukative të shoqërisë. Të gjithë do të mendojmë që vlera e gruas në shoqëri rritet dhe po rritet çdo ditë më shumë. Nuk kam mesazh më të mirë se sa ky për ta përcjellë sot, se ky vend na përket të gjithëve njësoj, qoftë burrave, qoftë edhe grave. Secili nga ne në fakt e ka patur në jetë një mësuese dhe një grua. Për të ka qenë diçka dhe shumë çka. Tek ajo kemi parë nënën dhe mësuesen, gruan dhe edukatoren, emancipuesen dhe shenjtoren. Roli i gruas, zgjerimi i impaktit të saj, nuk mund dhe as duhet jetë një debat i radhës tjetër. Flasim për idetë dhe aksionet, detyrimisht bëjmë dhe pyetjet: si, pse, sa, kur, ku e tjera. Pset kanë të bëjnë me kurreshtjen që vë në veprim mekanizmat lëvizës të çdo zbulimi dhe sipërmarrjeje. Pset e gruas mund të jenë të pafundme, por dhe kërkimi i tyre duhet jetë i tillë. Sit kanë të bëjnë me formën dhe sidomos me përmbajtjen. Sat nuk janë thjesht në sasi, por ato duhet të jenë me dojmos edhe në cilësi. Kur dhe pset duhet të kenë të bëjnë ekskluzivisht me kohën. Kjo është një pyetje që lidhet me dëshirën e njeriut për të krijuar një territor kronologjik që merr parasysh edhe traditën. Ku është një pyetje që merr përgjigje në vende si kjo ku jemi mbledhur sot. Bota universitare duhet të jetë përgjigjja e parë. Për të çuar gjithë problematikat që shoqëria jonë sot në ngërçin dhe problemet e mëdha që ka dhe që ka lënë bota, mundohet t'japi edhe një zë që është zë i fortë, që është zëri i gruas. Ne diskutojmë një temë universale sa gjithë bota, që ende nuk i ka zgjidhur problematikat e saj dhe jemi përpara dilemave. 8 mars apo çdo ditë 8 mars për gruan, për nënën, për vajzën dhe për shoqërinë tonë. Integrimi gjinor është pjesa më me vlerë dhe ku kuptohet që nëse lind grua, nuk e zgjedh ti veten. As nëse lind burr nuk e zgjedh ti veten. Po nëse bëhesh grua, shoqëria të vlerëson shumë sepse të jep qasjen e mëmësisë, të jep fjalën dhe dashurinë, të jep forcën e mendimit dhe të kreativitetit në partneritet me burrin dhe në vlerën reale që shoqëria ndërsheku ja jep atë, dhe në misionin që nëse do të ndjesh burr i fortë, duhet kesh në krah një grua po aq të fortë. Nuk mund t'i mungonte konferencës shkencore kushtuar femrës dhe rolit të saj, avokatja Eni Çobani, e cila përballet thuajse çdo ditë me probleme të shumta të gruas. Për avokatin Eni Çobani, gruaja duhet ta fitojë rolin e saj në shoqëri. Nuk ka qenë rastësi në fakt që edhe këtë model të ri të zgjidhjes së konflikteve, shoqëria shqiptare po dhe një televizion dinjitos si kundër është televizioni Klan, ja besoj një gruaje. Kjo besoj do të ishte mesazhi më i mirë që unë do t'ju përcjellja sot juve këtu. Jo vetëm Vlora, por mendoj gjithë Shqipëria, sot ka mundësinë e madhe që zgjidhjen e shumë konflikteve të tyre ta bëjnë nëpërmjet një modeli tjetër, si kundër është ndërmjetësimi. Ne gratë kemi një mision shumë të madh. Jo vetëm atë përcjell jetë brenda një shoqërie, si kundër bëhemi nëna dhe sillim fëmijë, por t'jemi edhe ajo zbutja, pjesa më e mirë, më e dashur, jo vetëm e shoqërisë, por fillimisht e familjeve tona. Ne gratë duhet të dimë ta fitojmë vendin, si në shoqëri, si në politik. Vendet të nderuar nuk falen, vendet fitohen. Ekuilibër ideal sigurisht nuk ka, por në fakt duhet gjithmonë të anojë nga ana më e mirë. Dhe ana më e mirë kush është? Respektimi i të dyjave.
edhe pse dy femra me profesione të ndryshme, secila në pozicionin e saj e suksesshme, Vojsava Shkurtaj, si kryetare e Këshillit Bashkiak, dhe Pranvera Resulaj, si drejtoreshe e Drejtorisë Rajonale të Tatimeve, kanë përcjell mesazhin për rolin e femrës sot. Shtetuta e Shqipërisë aksionon barazimin ndërmjet punave dhe grave, por në praktikë shpesh krahas fikzon disa të drejtat e tyre me punë. Kjo barazi është e prekshme në shumë fusha të jetës, veçanërisht problemet sociale me përmasa të gjëra lidhur. Viktimizimi i gruas forcohet nga gjendje ekonomike, sociale, mentaliteti, tradita, përgjegjësimi jo i mjaftueshëm. Ky viktimizim bëhet akoma më shumë problematik dhe shqetësues pasi shumë burra ndihen të kërcënuar nga koncepti i lirisë grave. Gjetjet tona do të jenë për sa i përket rolit të gruas në shoqëri deri diku të njëjta. Do të jenë pikpamje statistikore në të njëjtin përfundim. Dhe sigurisht që të gjitha këto do të arrijnë në përfundimin që ne përsëri nuk e kemi arritur atë që i themi barazi gjinore, por në fakt do të jenë shanset barabarta. Ajo çka unë do doja që të përcjellja ishte një mesazh drejtuar gjitha grave, e dashur grua, kudo që je, në punë të thjeshta, të vogla, apo në hierarkinë e lartë. A e di se bota është një vend më i mirë fal teje? Sigurisht që bota është një vend më i mirë, sepse ka gra plot sharm me mjeshtri të fjalës si Nora Malaj, Eni Çorbani. Kur shikoj gratë tjera të bukura të mençura që i japin një jeshi në fakt kësaj salle, kur shikoj Vilmën dhe Nadën bashkë, them, ky është një mesazh perfekt. Që ajo që ne duam të arrijmë, fillon nga ajo bashkimi i ynë së pari si gra, që do të thotë, ajo çka i shërben shoqërisë është përtej gjithçkaje tjetër. Dhe ky është, si thua, mesazhi më i mirë që ne mund t'japim. Konferenca shkencore rajonale zgjerimi i rolit të gruas për zhvillimin të rësor të shoqërisë është mbyllur nga ideatorja e kësaj konference, Sanila Xhaferi, e cila gjatë fjalës së saj ka renditur të gjitha vlerat e femrës në shoqërinë shqiptare. Roli i gruas qartazi dhe më shumë duhet kërkuar për te dukjes, për te asaj që është e zëshme, e bukur, e fortë mbresmëse. Me gjithë dimensionet që i plotësojnë thelbin, si qenie humane, qenie sociale dhe qenie politike, në një përballje të vazhdueshme midis vetes personale dhe vetes profesionale, midis privates dhe publikes, midis unit dhe nes kolektive, shoqërisë. Është piktakimi i çdo gruaje, po aq sa është e piktakimi i shumë kujt që nuk është një grua. Dëshireke të gjejë ekuilibrin mes këtyre dinamikave. Vetëm duke projektuar gruan në këtë pluralitet profilesh, mund t'i përqasemi sa të pak njohjes më të plotë të saj dhe të kuptojmë rëndësinë e zgjerimit të rolit të gruas edhe aty ku ajo ende nuk ka shkelur ndjes, apo zhurmët e saj janë ende të zbeta të njoma. Sigurisht që një pohim i tillë nuk duhet të tingëllojë dhe të lexohet si një slogan i ndonjë lëvizjeje feministe për të drejtat e grave, por si një ftesë për secilën për të reflektuar dhe për të bërë disa bilance, për të reflektuar për veten, nëse janë aty ku kanë projektuar të jenë vazhdimisht, nëse kanë punuar mjaftueshëm për objektivat e tyre, nëse pengesat apo vështirësitë gjenden vetëm në mendimet e tyre, dhe nëse jo, cila është përpjekja e tyre për ta t'i kaluar gjithçka që kërkon ta së mbrapsë. Zgjerimi i rolit të gruas për zhvillimin të rësor të shoqërisë, organizuar nga Kolegji Universitar Pavarësia, ka vijuar më pas me diskutime nga të pranishmit.